A kishe mund ta paramendosh se do të ndodhte një ngjarje e këtillë? Krejt strukturën e Prishtinës e kemi ndrru. Por kjo ka qenë krejtësisht e menaxhueshme. Se Legi Prishtinën me një ligë të parë. Tha më me Lazlane, tha, më, tha s'kemi trener, tha të çojmë la Nimonën, tha pe livdojnë. Është një grup i studentëve i cili e nis një proces politik krejtësisht të paqartë. Interesi i Serbisë ka qenë që me ndodh ajo demonstratë. Preteksti i kujt? Preteksti i dikujt. Ai thotë kom një hall me studentët. Kush do mu i kemi çu ata në protestë ata. Më duket se me leje kanë hy. Ka pas presion me i pranu njësitë speciale të policisë federale. Fundi i këtij 10 vjetëshi ty të gjen në Beograd në pozitën e ministrit Federativ. Federativ. Ai ka qenë një laborator që shkatërrohet një shtet aty. Po. Ajo zyrja jote u pat bo gati një lloj konsullate e Kosovës. Ata nuk i kishin idenë çka po bën Millosheviqi. A ke kontaktu me Ramanin? Po. Jo një numër intelektual që në atë moment dalin edhe thonë ndryshimi kushtetues i Serbisë kurgjë s'na bën neve. Qoftë se ato ndryshime përdoren për me zvoglu autonominë e Kosovës, situata ka me deterioru edhe ka me qenë shumë e dëmshme, jo veç për Kosovë, po për këtë Jugosllavi.